Themi më në fund e pranon, kënga mos u kthe u frymzua nga historia e Borës dhe Donaldit. Themi Jaupa e këngëtarja e njohur dhe Mikesha e ngushtë e moderatores Bora Zemani më në fund e ka pranuar se kënga mos u kthe është frymzuar nga historia e bujshme historisë së mikes së saj me Donaldin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një fragment që po qarkullon në rrjetet sociale, Themi shprehet se duke ditur bëmat e Donaldit dhe ndjesitë që i përcillte mike e saj, është frymzuar për të publikuar këtë këngë. Kujtojmë se që në momentin e parë që kënga doli, u publikua në rrjetet sociale, rrjeti shpërtheu duke shprehur qartazi se ishte një dedikim, pasi dhe pamjet ishin me fragmente që jetësonin historinë e dashurisë mes Borës dhe Donaldit. Thank you.